E kam kënaqësinë të prezantoj për panairin e 13 duke filluar me kryevepra dhe Dino Buxhatit, përkthyer mjeshtërisht nga Dritan Çela dhe Hasan Bregu, me Planeti 12 i studiuesit të madh Zekaria Zitçin, i cili u nda para pak ditësh nga jeta, me 2 romane të Margaret Mazzantinit, Shpirt Pezullit dhe I ardhur në jetë me përkthim të Mimoza Hysës. Ndërkohë nga letërsia shqipe vim me romanin Artemisa e Mëkatit e Petrit Palushit, me një vepër psikoanalitike të Edmond Tupes, me Mosiko Ma, Kur dhimbja premton dashuri, dhe me një përkthim të Jean-Louis Fourniers, Ku do shkoj më ba. Nga titujt e rinj të librave për fëmijë vim me Eja Dallondyshe, një ribotim I historisë së Kafshë dhe plot titujt të tjerë të rinj. Mund të veçoj dhe të përmend një botim për Nën Terezën. Ka për autor Atë Sebastian Vazhakala, një autor indian, klerik indian I cili ka qëndruar për mbi 30 vjet pranë Nën Terezës. Dhe besoj se monografia që ai dhuron tek shtëpia jon botuese në përkthimin në shqip është një prej botimeve me të cilët vërtet ndjehemi mirë që është në kurrikulumin themi të shtëpisë sonë botuese. Pastaj ka dhe botime të tjera, ka një botim të ri për historinë e 50 vjeçare të muzikës shqiptare, të shkruar nga Spiru Kalemi, njëri nga muzikolog, studiuesit e mirë të muzikës shqiptare. Ka 2 libra me përmbledhje të dramave të shkruar nga autori I ri, por me një emër të mirë, Stefan Çapaliku. Kemi kompletuar përfundimisht kolanën e shkrimtarit të shquar shqiptar Gjergj Fishta. Sigurisht kjo na përbën një kënaqësi të veçantë që ne në këtë vit është një punë që e kemi nisur 4 vjet përpara, tani sjellëm të përfunduar në këtë panajër. Njëri nga librat që po ecën dhe po pëlqejet shumë, edhe që vjen si pasojë pjesës së dytë të një trilogjie shumë të suksesshme, është libri I shkrimtarit Stig Larsson, Vajza që luante me zjarin. Pjesa e dytë pra e trilogjisë Millennium nga Stig Larsson filloi me Burra që urren gratë dhe tani kjo është pjesa e dytë, Vajza që luante me zjarin. Halu të dashuron nga Elizabeth Gilbert, Guri I durimit nga Atik Rahimi. Gjithashtu nga shkrimtar shqiptar kemi 2 libra, njëri nga të cilët është monolog nga profesor Artan Fuga, është një sprov tani në publicistikën e tij. Hiri Vulkanin nga Blendi Fevziu. Ju faleminderit, ju uroj punë të mbar. Faleminderit dhe juve. Shtëpia jon botuese vjen me rreth 20 tituj, por ato që unë desha të veçonja në këtë takim, në këtë panajir, është pikërisht vepra e Pashkovas, e vërteta mbi Shqipërinë dhe shqiptarët, e cila që në vitin 1897-1880 është përkthyer në 5 gjuhë, në gjuhën anglisht, në frëngjisht, në gjermanisht, në turqisht dhe në libanisht. Por për herë të parë libri vjen I plot, I pa censuruar dhe faktikisht botimi gjermanisht ka qenë më I ploti si duket atë e ka rishikuar Pashkovasa. Ajo që është një vepër me shumë rëndësi është pikërisht Fajdedur Gobzek. Ky është botuar nga disa përkthyes, por ky përkthim vjen direkt nga originali dhe me një freski të veçantë, sepse është një nga përkthimet dhe botimet e Tajar Zavalanit, atij personaliteti aq të shquar, qoftë në vepra letrare, qoftë në përkthimet. Ne kemi botuar nga Stefan Zweig 8 vëllime, ky është I nënti dhe vëllimi 10 do jetë për Stefan Zweigun. Shandani I varrosur. Kjo është një legjendë pikërisht për Shandanin e Jeruzalemit, që vërtitet në përbot, varroset dhe me çik humor po e themi, ne u mundom nga I varrosur ta varrosin për lexuesin. Por atë që unë do ndalem më shumë është pikërisht në 100 vjetori Nën Terezës. Shtëpia jon botuese me këtë rast ka botuar veprën Anton Nik Berishës, një ujvar dritën e zemër, pikërisht me rastin 100 vjetorit të Nën Terezës, që është shpallur dhe viti Nën Terezë. Veç saj kemi edhe 2 vepra në proces botimi, të cilat do t'i promovojmë brenda muajit dhjetor, siç është Nën Tereza në sytë e botës dhe Nën Tereza në shtëpinë shqiptare. Në këtë panel për lexuesin ofrojmë komplet një plot veprën e Martin Cama, komplet veprën për 10 vëllimesh. Pastaj me librin e ri të Mosmarrëveshjet të Ismail Kateres, një ese letrare në lidhje me çështjet ose problemet shoqërore që problemet e sotme. Po shoh një interesim të jashtëzakonshëm publikut. Çfarë tregon kjo? Ky është kontakti ndoshta I vetëm, fatkeqësisht, me librin, me tërësinë e librit. Ne nuk kemi akoma qoftë një librari ashtu siç duhet të jetë, qoftë një bibliotek ashtu siç duhet të jetë. Dhe ky panajër, me të mirë dhe qiejt e tij, me
mundësitë dhe pa mundësitë e tij, e ofron këtë mundësi që të kontaktohet me gjithë librat që botohen në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, ndofta dhe më gjërë. Kështu që detyrimisht ai që do të lexojë, ai që do të kërkojë, ai që do ta ketë librin në dorë, do të vijë këtu. Ajo që më çudit më këtu nuk është vetëm sasia e njerëzve, po cilësia e tyre. Flas edhe për moshat. Shoh shumë të ri dhe kjo është një kënaqësi e madhe, besoj e imja, po edhe gjithë njerëzve që mund të arsitojnë këtë formë, që të rit po i rikthejnë librit. Në këtë botë të internetit, të virtualitetit, të televizionit etj etj, përsëri ka shumë të ri që vinë dhe i adresojnë librit dhe të kërkojnë nga libri atë që ju mungon në jetën e tyre virtuale, fatkeqësisht sot. Jashtë dyrëve të panajirit, libri përjeton ditë të vështira, ka një mungesë komunikimi, një mungesë informacioni dhe një mungesë totale të shpërndarjes. Mbase panajiri shënon një ngacmim për një jetë dhe për një marrëdhënie më ndryshme me librin. Ju faleminderit dhe punë të mbarë. Faleminderit nga ju.